Një trup i pajet një foshnjeje të sapolindur është gjetur sot rreth orës 8:30 në qytetin e Shtimes. Trupi i foshnjes është gjetur i pështjellur në një qese të zezë, jo shumë larg objektit të komunës së Shtimes. Zëdhënësi i drejtorisë rajonale të policisë së Kosovës në Ferizaj, Toger Agimgashi, tha se policia me të marrur një telefonat ka dalur në vendin e ngjarjes. Po, rreth orës 8:30 policia është njoftuar në Shtime, konkretisht mbas depot të Eliabit në Shtime, është dyshuar se në një qese të najlonit është një foshnjë e pasalitur. Policia më njerë ka ndalë në ngjarës, konstatuar se gjindet një trup i pajet i një foshnjë të pasalitur. Janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet policore për zhvullimin dhe ndriçimin e këtij rasti. Në vend të ngjarjes është dalë edhe ekipi i Mjekësisë Ligjore dhe trupi i pajet është marrë për obduksion. Sipas zëdhënësit Gashi, ende nuk ka të dhëna për personin që e ka braktisur foshnjën e as motivin për një gjest të tillë antinjerëzor.